ora 8. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Kryeministri Kurti e vlerëson zhvillim pozitiv letrën e deputetëve ndërkombëtar. Rritet numri i fëmijëve me virozën e verës. 41 emigrant kanë vdekur në një mbytje të anijes në ishullin italian Lampedusa. Moti sot kryesisht me diell, temperatura 25 gradë Celsius. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mëngjesit në Radio Kosova 1. Unë jam Vera Pelaj, operator në transmitim Bari Morina e redaktor i edicionit Shaip Mustafa. Bashkimi Evropian e ka mirëpritur njoftimin nga qeveria e Kosovës për një reduktim të mëtejshëm për 25% të pranisë policisë në veri. Por, zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë për Radio Televizionin e Kosovës se këto janë hapa në drejtimin e duhur, por nevojitën hapa të mëtejshëm. Kryeministri Albin Kurti e ka vlerësuar si zhvillim pozitiv për shtetin letrën që mbi 50 deputet u a dërguan krye diplomatëve të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë së Bashkuar, duke kërkuar qasje më të ekuilibruar dhe më proporcionale të bashkësisë ndërkombëtare me Kosovën dhe Serbinë. Kurti theksoi në mbledhjen e qeverisë se në këtë letër është përfshirë edhe Ukraina. Kanë shprehur mbështetjen e tyre për Kosovën dhe kanë bërë thirrje për qasje më të ashpër ndaj Serbisë dhe rrezikut që veprimet e saj paraqesin për sigurinë e rajonit ton. Ky lloj mbështetjes na e forcon përkushtimin ton për deskalim të plotë të situatës në katër komunat në veri të Kosovës. Deputeti holandez i Parlamentit Evropian Thijs Reuten për Radion Evropa e Lirë e ka komentuar thirrjen e deputetëve amerikan, britanik dhe evropian që perëndimi të ketë qasje të re ndaj Kosovës dhe Serbisë, duke thënë se punë më e madhe duhet të bëhet në qasje ndaj Serbisë. Edhe deputeti gjerman Knut Abraham nga radhët e CDU-CSU-s i ka dhënë mbështetje letrës së përbashkët të mbi 50 deputetëve evropian e amerikan pro Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës ka akuzuar qeverin Kurti për akomodim të interesave të shtetit serb përmes bashkëpunimit, siç kanë thënë, me kriminalët serb. Deputetja Blerta Deliu Kodra në një konferencë për media, duke kritikuar pushtetin, tha se emërimi i Radojca Radomirovicit, drejtor në komunën e Leposavicit, e cenon karakterin e shtetit dhe institucioneve publike të Kosovës. Ajo kërkoi nga organet e drejtësisë të hetojnë secilën veprimtari të protagonistëve, si qëta të aferës Zdravo. Përveç kësaj, Deliu kërkoj zgjedhje të jashtëzakonshme. Kërkojmë zgjedhje të jashtëzakonshme në mënyrë që qytetarët ta ndalin rrugën e turpit, ta ndalin rrugën e degradimit, ta ndalin rrugën e shturjes, që çdo gjëje që po e bën qeveria Zdravo tash e gati trebjat. E Lidhja Demokratike e Kosovës paralajmëroi themelimin e një komisioni hetimor parlamentar për menaxhimin e rezervave shtetërore, duke hedhur një varg dyshimesh. Shefi i deputetëve të LDK-s Arben Gashi tha se hetimi i kontratave për rezervat shtetërore është i domosdoshëm, ashtu si dhënia e përgjegjësisë nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari. Cila mund tjetë afërsia eventualve për të fituzve tyre kontratave me pushtetin, pra me kryeministrin. Si dhe kush e ka përzedhur kompaninë punizuse? Me çfarë kriteri është përzedhur kompanija fituse? A kanë kryer detyrimin palët se pas kontratës, pra furnizimin, mbajtjen, garantimin dhe sigurimin e produktit? E vërteta duhet dalë pa. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive, tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Situata me menaxhimin e mbeturinave në komunën e Prishtinës vazhdon të jetë alarmante. Për përmirësimin e kësaj gjendjeje, komuna e Prishtinës ka bërë të ditur se janë hapur ofertat për blerjen e mbi 1000 kontejnerëve dhe disa kamionove. Ndërkaq, Këshilli për mbrojtjen e të drejtave e të lirive të njerëzit ia ka rekomanduar komunës që në të gjitha pikat ku janë të vendosur kontejnerët të mbulohen me kamera. Ardiana Hezeri.
Shumë lagje trotuare, rrugica e parqe në komunën e Prishtinës vazhdojnë të përballen me keq menaxhim të mbeturinave. E për këtë situatë, qytetarët po vlerësojnë se fajtor nuk është vetëm komuna, por edhe mungesa e vetëdijes të qytetarëve për hedhjen e mbeturinave në vendin e duhur. Ata i thënë Radio Kosovës se lagjet ku jetojnë, por edhe në gjithë qytetin ambientet afër kontinjerëve kundërmojnë. Vlerësoj jashtëzakonisht shumë dobët. Unë kisha bërë pjesën e reciklimit. Jetoj në Agim Ramadan, është i njëjti të merr qendra e qytetit, edhe siç u shkalon pi respimetorinave. Diska sa shumë rregull. Foja është e dyancshme. Kemi kontenierin afër, nuk e çojm kontenierin, çojm onash kontenierin. Kompania është fajdora se zgjendë një bog grumbullimi me kopë, po bën tani grumbullimin e stoçit edhe fillojmë me dot mbeturinat jashtë kontenierëve. Në detsat ajo fillon. E pas vlerësimit të gjendjes ekzistuese të kontenierëve dhe lokacioneve ku janë të vendosur, komuna e Prishtinës ka marrë disa hapa për përmirësimin e kësaj gjendjeje. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Ilirik Musliu, i tha Radio Kosovës se pas vlerësimit të gjendjes, e cila sipas tij është alarmante, komuna e Prishtinës ka hapur thirrjen për blerjen e 1000 kontenierëve dhe disa kamioneve. Oferta do të shqyrtohet diku me datën pas më deri në 20 gusht për blerjen e kontenierëve, gjithashtu edhe për blerjen e kamioneve. Ne duhet më u blet diku më tepër se 1000 kontenierë, kushtimin e disa lokacioneve të reja, rritjen e numrit kontenierëve edhe në këto lokacione të ekzistuese, gjithashtu edhe ndryrimin e disa kontenierëve të cilët janë më ndihmuar ndërmarrjen pastrimi me dalë nga situata nga gjendja e cilën tani vetë është alarmante. Në shumë raste punëtorët e kompanisë pastrimi kanë hyrë në grevë e që me ditë të tëra nuk është kryer asnjë shërbim për grumbullimin e mbeturinave. Ndërkaq ditë më parë Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit ka ngritur shqetësim për menaxhimin e mbeturinave në Prishtinë. KMLDN i ka rekomanduar drejtorisë përkatëse në komunën e Prishtinës që në të gjitha pikat ku janë të vendosur kontenierët të mbulohen me kamera në mënyrë që abuzuesit me mbeturina të dënohen për shkeljet eventuale që i bëjnë. Rritet numri i fëmijëve që kërkojnë ndihmë mjekësore në qendrën klinike universitare të Kosovës si pasojë virozëve të verës, ndërsa institucionet shëndetësore bëjnë apel për kujdes të shtuar ndaj fëmijëve. Albulena Bytyçi. Në spitalin e pediatrisë në Prishtinë, brenda 24 orëve kërkojnë trajtim mjekësor rreth 150 fëmijë. Shumica prej tyre janë me virozën e barkëqitjes, e të vjellave si dhe me temperaturë. Kështu ka bërë të ditur për Radio Kosovën pediatri Ali Venhari, i cili tha se kjo virozë është e verës dhe se shfaqet kryesisht tek fëmijët si rezultat i ndryshimit të temperaturave. Kemi kryesisht rritje të numrit në barkëqitje me vjellje, kryesisht shaktuara prej virusëve të sezonës, të thamë kështu, të verës. Venhari tutje ka thënë se kur ka fluks të madh të pacientëve, i dërgojnë fëmijët në përëpartit e tjera, në përdhomat veçanta, sepse fëmijët me virus mund të abartin virusin nga një fëmijë tek tjetri, por që tani për tani si pas ti gjendja është nën kontrol. Por njëra nga nënat që kishte fëmijën e shtrirë në pediatri, tha se është numër i madh i pacientëve dhe shoqëruesve të tyre dhe se kanë vetëm një tualet në shërbim. Se vetëm një tualet është, vetëm një, e këtu janë sanona e plus fëmija, ne jemi tash me barqitje, këtu s'po pret, se po ka çdo 20 minuta, 15 minuta, barku që i peqet fëmin, ti s'po ki ka. Do me thonë është vecija blokume, repart jetër nuk lojmë me shku, ti dush me bo zgjidhje, unë jam me një farë plastike, tu e qitë fëmin. Ndërsa Ministria Shëndetësisë ka bërë apel tek prindërit që të kenë kujdes të shtuar tek fëmijët që në ditët kur janë temperaturat e larta, mos të ekspozohen e diellë, e sidomos fëmijët nga mosha 0 deri në 6 muajsh. Apelohet që gjatë ekspozimit në diellë, fëmijët të gjitha moshave të kenë të vendosur kapelen me stre, të konsumojnë ujë rregullisht, veshja të jetë me rroba të gjëra e të lehta dhe të bëhet pastrimi i rregullt i fëmijëve. E pasi kryetari i Prishtinës Përparim Rama gjatë ditës së djeshme ka thënë se sipas informatave që i ka marrë nga policia, në çdo të dytën apo të tretën vetur në Prishtinë janë gjetur armë, policia e Kosovës ka dalë me të dhëna të tjera. Policia e Kosovës përmes një njoftimi ka bërë të ditur se përqindja e armëve të gjetura në krahasim me veturat e kontrolluara është një armë në disa qindra vetura të kontrolluara. Lajme nga bota. 41 emigrant kanë vdekur në një mbytje të anijes në ishullin italian Lampedusa, than të mbjetuarit për mediat lokale. Një grup prej 4 personash që i mbjetuan katastrofës u than shpëtimtarëve se ishin në një varkë që ishte nisur nga Tunizia dhe ishte fundosur rrugës për në Itali. Parashikimi i motit. Në Kosovë sot do të mbaj mot kryesisht me diell, temperatura më e lartë e ditës arrin në 26 gradë Celsius.
Të ndëruar dëgjues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Miru dëgjofshin.